Tamësi për këshillin mikqyrës thekson se do të monitoroj me kujdes ecurinë e inflacionit dhe të faktorëve përcaktues të tij për të garantuar dhe siguruar në çdo rrethan për shtatshmërinë e qëndrimit politikës monetare me synim dhe qëllim arritjen e objektivit ton të inflacionit. Të nderuar përfaqësues të medias, në mbyllje të këtij komunikimi, duke përfituar edhe nga fakti se ky takim është i fundit për këtë vit, më lejoni të ndaj me ju një pasqyrë të shkurtër të punës Bankës Shqipërisë për vitin që po lëm pas. Ky është një standard që Banka e Shqipërisë ka ndjekur në vijshmëri në fund të çdo viti. Dy vitet e fundit kanë qenë të paprecedenta dhe sfiduese për ekonominë dhe Bankën e Shqipërisë. Megjithatë, me kënaqësi konstatoj se institucioni ynë diti të ngrihet në lartësinë e sfidave dhe përmbushin me sukses të gjitha detyrat e tij ligjore. Siç përmendëm edhe në pjesën e parë të fjalës, politika monetare stimuluese e ndjekur nga Banka e Shqipërisë ka dhënë kontribut të rëndësishëm në procesin e rikuperimit të ekonomisë pas goditjeve të pandemisë. Megjithatë, kjo politikë është shoqëruar me një vendimarrje intensive të Bankës Shqipërisë në drejtim të mbikëqyrjes, licencimit dhe rregullimit të veprimtarisë bankare. Thelbi i aktivitetit ton mbikëqyrës ka qenë rishikimi i kuadrit rregullator për të minimizuar pasojat e krijuara nga pandemia, por edhe vijimi i punës për konvergjencën e rregulloreve dhe praktikave tona të punës në përputhje me standardet më të mira ndërkombëtare. Në kontekstin e pandemisë, Banka e Shqipërisë miratoi pezullimin deri në fund të muajit dhjetor të vitit 2021 të shpërndarjes së fitimit të bankave për vitin 2020 dhe të fitimit që do të realizohet gjatë vitit 2021. Zbatoi disa ndryshime të përkohshme rregullatore të cilat shtyn pagesat e këstëve apo lehtësuan procesin e ristrukturimit të kredisë për ato biznese dhe individ të vënë në vështirësi financiare nga pandemia. Paralelisht me to, gjatë vitit fundit Banka e Shqipërisë ka vijuar punën për zbatimin e detyrave të saj në kuadrin e licencimit, mbikëqyrjes dhe rregullimit të sektorit bankar. Gjej me vend të theksoj progresin e mëtejshëm që shënuam në fushën e konsolidimit të industrisë bankare me përthithjen e propozuar të Bankës Alfa nga Banka OTP, vazhdimin e bashkëpunimit me autoritetet homologe në kuadër të kolegjeve mbikëqyrëse dhe luftës kundër pastrimit paras, si dhe vijimin e punës për hartimin dhe rishikimin e kuadrit regulator dhe mbikëqyrës, duke synuar për afrimin e tij të vazhdueshëm me aktet të Bashkimit Evropian dhe me standardet e Komitetit të Bazelit. Dy vitet e fundit kanë zhvilluar zhvillime edhe në fushën e ndërhyrjes së zakonshme në banka, duke plotësuar kështu kuadrin regulator dhe metodologjik të ndërhyrjes së jashtëzakonshme me akte të tjera nën ligjore dhe dokumente metodologjike në harmoni me kuadrin rregullator europian, si dhe duke përgatitur të plota planet të ndërhyrjes së zakonshme për të gjithë bankat e sektorit bankar. Në fushën e sistemeve të pagesave, vëmendje veçantë është kushtuar për mbushjes së objektivit strategjik për nxitjen e përfshirjes financiare të popullsisë dhe përdorimit të instrumenteve të pagesave elektronike. Ndërhyrjet ligjore dhe rregullatore, zhvillimet infrastrukturore të ndërmarra nga viti 2018 deri tani, si dhe operacionalizimi i sistemit të shlyerjes së pagesave në euro brenda vitit, ka rezultuar suksesshëm, ndërkohë që impakti i tyre pritet të bëhet më i prekshëm në vitet në vijim. Banka e Shqipërisë ka vijuar punën për administrimin e rezervës valutore në përputhje me objektivin bazë të investimit të saj, likuiditetit dhe sigurisë. Në këtë drejtim gjej me vend theksoj se gjatë vitit 2021 u finalizua nënshkrimi i marrëveshjes së re me Bankën Qendrore Evropiane e përfaqësuar nga Banka e Francës për aprovimin e një linje krediti të kolateralizuar për shumën e 400 milion eurove. Me gjithë vështirësitë e krijuara, përgjatë gjithë periudhës Banka e Shqipërisë ka vazhduar të kontribuojë me përgjegjshmëri në procesin e integrimit evropian të vendit në të gjithë dimensionet e tij. Më konkretisht, është mundësuar një shkallë e lartë plotësimi angazhimeve që rrjedhin nga plani kombëtar i integrimit të vendit,
si dhe një pjesëmarrje aktive në të gjithë takimet me nën komitetet përkatëse të Bashkimit Evropian. Komunikimi me publikun ka qenë një prioritet konstant i Bankës së Shqipërisë. Me qendër të punës tonë ka qenë dhe mbetet zbatimi një politike komunikimi të përgjegjshme dhe transparente në mënyrë që të sigurohet që detyrat dhe aktiviteti i institucionit të kuptohen në mënyrë të drejtë nga publiku i gjerë. Për këtë arsye, Banka Kombëtare e Austrisë në raportin e saj me titull Fokus mbi integrimin ekonomik evropian për tremujorin e dytë të vitit 2021, ku ka analizuar transparencën dhe komunikimin e bankave qendrore të Europës qendrore, lindore dhe juglindore në raport me publikun, e ka rënditur Bankën e Shqipërisë në vendin e parë. Emetimi i kartmonedhës, siguria fizike e kartmonedhës dhe miradministrimi i paras fizike përbën një tjetër drejtim të rëndësishëm të rrymtarisë Bankës së Shqipërisë. Banka e Shqipërisë përballoi me sukses situatën e emergjencës të krijuar për shkak të pandemisë. Në muajin qershor 2021, u nënshkrua me Bankën Qendrore Evropiane një marrëveshje për mbrojtjen e kartmonedhës euro nga falsifikimi, duke bërë kështu Bankën e Shqipërisë pjesë integrale të procesit evropian në luftën kundër falsifikimit të kartmonedhave. Po ashtu ne kemi vijuar punën për plotësimin e serisë së re të kartmonedhave. Në muajin qershor të vitit 2021, u hodhën në qarkullim edhe dy prerje të tjera të serisë së re të kartmonedhave, ato prej 1.000 lekë dhe 10.000 lekë. Shtimi i kësaj të fundit, pra i kartmonedhës me prerjen më të madhe në vlerën 10.000 lekë, përbën edhe një risi në procesin e prodhimit të parason. Njëkohësisht vlen theksohet se në vitin 2021, kemi prodhuar edhe dy kartmonedhat e fundit të serisë së re, ato me prerje prej 500 dhe 2000 lekë, të cilat besoj do të janë duke u shfaqur. Prerje këto të cilat pritet të hidhen në qarkullim në ditët në vijim, duke realizuar përfundimisht kompletimin e serisë së re të kartmonedhave, të përbërë nga 6 prerje. Duke filluar nga data 17 janar 2022, kartmonedhat e reja, të cilat janë të shfaqura në ekran më lart, do të jenë në duart e publikut dhe do të qarkullojnë paralelisht me kartmonedhat e serisë aktuale. Këto kartmonedha janë dizenjuar dhe prodhuar me teknologjinë më të fundit të fushës dhe janë pajisura me element bashkohore dhe të sofistikuara sigurie. Për mbushje objektivave dhe rezultateve të Bankës së Shqipërisë, nuk do të ishin të mundura pa vizionin, leadershipin dhe përkushtimin e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Ky Këshill Mbikëqyrës ka garantuar mbarëvajtjen e punës së institucionit, si dhe ka orientuar dhe udhëhequr strategjinë afatmesme të zhvillimit të Bankës së Shqipërisë. Në punën e tij, Këshilli Mbikëqyrës është asistuar edhe nga Auditimi i Brendshëm dhe Inspektori i Përgjithshëm i Bankës së Shqipërisë. Ky funksion i rëndësishëm u certifikua në përputhje me standardet ndërkombëtare të auditimit brendshëm, si dhe përmbushi angazhimet e planifikuara të auditimit. Në përfundim, përfitoj nga rastin të theksoj se Banka e Shqipërisë do të vazhdoj të jetë një mbikëqyrëse dhe regulatore e kujdesshme realitetit ekonomik dhe financiar të vendit. Shumë sfida mbeten ende para nesh, por ajo që konstatoj me kënaqësi është se institucioni ynë është i aftë të përballohet me të gjitha sfidat. Duke shpresuar se viti 2022 do të sjellë përfundimin e pandemisë dhe kthimin në normalitet të jetës sociale dhe ekonomike, më lejoni të theksoj se Banka e Shqipërisë do të jetë plotësisht e angazhuar për marrjen e masave adekuate në përmbushjen e misionit të saj ligjor. Ju faleminderit, kjo ishte deklarata e Këshillit Mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë bashkë me një përmbledhje të aktiviteteve të punës së vitit 2021.